Të nderuar shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. Për fillim, ju njoh me ngjarjet kryesore të ditës së sotme. Vlerësohet nisma e projektit Parat Tona, Ide Tona, Prizreni Ynë. Kryetari Totaj nënshkroi kontrata me 150 student përfitues të bursave nga komuna. Aksident në Korish lëndohet një motociklist. Dje pas dite në ambientët e këndit amerikan të bibliotekës së qytetit, është promovuar nisma e bugjetimit me pjesëmarrje Parat Tona, Idet Tona, Prizreni Ynë, të implementuar për herë të parë nga komuna e Prizrenit në partneritet me USAID-in në tri lokacione, Zhur, Lagjën Kuril dhe Rëçan. Pjesë e kësaj ngjarje ishte kryetari i Prizrenit Shoqër Totaj me bashkëpunëtor, përfaqësues të USAID-it dhe tëftuar të tjerë. Nisma buxhetimit me pjesëmarrje Parat Tona, Ide Tona, Prizreni Ynë është një pilot projekt ku Prizreni është në mesin e komunave të para që ka nisur zbatimin e një modeli shumë të përhapur në botë, inspirim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku qytetarët vetë propozojnë, vetë votojnë idenë më të mirë dhe në fund komuna financon projektin më të votuar. Kreu i komunës, Shoqër Totaj, tha se ndjehet shumë i lumtur që po zbatohet për herë të parë një praktikë amerikane e re bashkëpunimit me qytetarë për të arritur sa më shumë pjesëmarrjen e tyre në vendimarrje. Ka qenë diçka e re për neve, edhe kur na është propozuar, u ka toku shumë interesante, shumë atraktive dhe shumë relevante, për shkak se përfshin apo inkuadron në proces të selektimit të ideve edhe të votimit të tyre në komplet komunitetin. Ne kemi akceptuar, kemi ndalë 1.5% buxhetit, e kemi caktuar tri lokacione dhe pastaj rrjedhat e matutjesh, me zhvillimin e matutjesh, me ka tregu se me të vërtet ka qenë një ide shumë e mirë, edhe mund kanë befasu për të mirë për natyren e projekteve për që të kanë vëtu. Të më thonë, kemi duajmë 2 projekte që kanë bënë në shkolla dhe një projekte që kanë duajmë me një teren sportiv. Ma mirë, s'kanë mujtë qysh në vëtu. A i tha më tej se ndarja një shumë të caktuar për këto projekte do të futet në buxhetin e komunës për vitin 2024, me që rast duhet votuar në kuvendin komunal, ndërsa me realizimin e sukseshëm të kësaj nisme do të rritet edhe më shumë buxheti vitin e ardhshëm për projekte të këtilla, theksoi ai. Edhe kjo në ka inkuraju neve që vitin e ardhshëm, për më thonë vitin e ardhshëm buxhetor, të rrisim përqindjen e buxhetit për këtilla e projekte, edhe mos t'i kemi veç 3 komunitete, apo 3 lokacione, po t'i kemi një 5 ose 6, për shkak se është shumë signifikante përfshimja e qytetarëve në proces të marrjes vendimeve për implementim të projekteve, edhe një anë është mirë, një anë tjetër, evitojmë procesin e ankesave se për ato projekte që të zgjidhen vetë pasi na nuk kanë kohën se s'ka logjik për shkaktuar kohë. Ndërkaq ushtruesi i detyrës së drejtorit të USAID Democracy and Governance Acting Office, Sean McClay, përgëzoi komunën e Prizrenit për gatishmërinë të qenit sa më afër qytetarëve dhe për realizimin efikas të këtij pilot projekti. Jam shumë i kënaqur që USAID është i përfshirë në partneritet me komunën e Prizrenit, në projekte të cilat janë duke ndodhur në Zhur, Rreçan dhe qytet me buxhetim pjesëmarrës të cilën jemi duke e përdorur edhe në SBA. Ky projekt është një shembull i mirë i demokracisë në një shkallë të vogël, por që ju tregon qytetarëve se ekziston edhe një mënyrë tjetër ku ata mund të marrin pjesë përmes projekteve të ndryshme. Ky pilot projekt që është zbatuar në Lagjën Kurilla, Rreçan dhe Zhur është vlerësuar tet interesant ku qytetarët janë pjesë e vendimarrjes, tha i riu nga Zhuri, Xhafer Hoxhaj. Është zëmbor nga sikur këto vepre në komunitetit që ka pas probleme dhe të lashë, po zëmbor është e bukur ajo mundësia zgjedhjeve të lashë në mënyra ndryshme me ide shumë kreative.
Kur kam tregu për këtë ide, nuk është pika, e kam ditë që është pika e çonume për komunës dhe për universitetet që me ndonë një vijë buxhetore bashkë me, do me thonë bashkë me qytetarët. Shpesherë kemi qenë në dëgjime publike, po që vendimet i ka marrë, apo ja kemi lonë dorë komunës. Tani bashkë si komunitet, tu e po mundësin se po na i pët neve të vendosin për atë problem apo atë projektet së ne kemi, e kumë po që është e arsyshme, falenderoj, jashtëzakonisht komunën për këtë çështje. Është një ide briljante e cila besoj se ta duhet vazhdohet dhe të implementohet në një mos më të gjerë. Ndryshe, pilot projekti para tona i de tona Prizreni Ynë ka për qëllim të nxjerrë qytetarët e këtyre vendbanimeve për të përfshirë aktivisht dhe në mënyrë demokratike të propozojnë dhe të votojnë ata për projektin më të mirë. Në një ceremoni të organizuar në sadën e mbledhjeve të kuvendit të Prizrenit, kryetari i Shaqir Totaj ka nënshkruar kontratat me 150 student përfitues të bursave për vitin akademik 2023-2024. Në salën e mbushur për plot me studentë ishte i pranishëm kryetari i Prizrenit Shaqir Totaj i shoqëruar nga drejtoresha arsimit Uljeta Vesele Gutaj. Para të rinjve, përfitues të këtyre bursave, kryetari Totaj tha se investimi në edukim është tetë rëndësishëm për të ardhmen më të mirë të shoqërisë, e cila po kalon nëpër periudha të vështira. Përkrahja për juve vjen si një konsenzus i qeverisës lokale. Tu e fillu mas pari prej lullës se kjo vetë ka propozu këtë këto ngritje të numrit bursave dhe rritje të vlerës bursave, po natyrisht kretë qeverisja lokale, kretë drejtore, s'kemi pas asë një dilemë, përshka këse konsiderojmë se investimi në të ri, investimi në edukim është investimi ma i mire. Kështë është një ka shumë probleme, mirë po edukimi i mirë është një parakusht esencial për me adresua ato probleme cilat na i kemi. Mirë po për ju përkujtoj ato që juve që dini, problemet janë sfida, po nikosisht janë edhe mundësi. Se mos me pas probleme, se këshim ditë kush është i Zoti e kush nuk është i Zoti për mëzirë të probleme. E na dojmë me besu që ju keni potencial edhe keni energji edhe vullnet mi adresu shumë qashtje cilat e preokupojnë këtë shoshnin kosovare konkretisht në Prizren, edhe të ju përkrah juve në faktikisht e përkrahim një talme matë mirë. Për qëfar dhe lamia që të dëni me studiu, na ju dëshirojmë shumë sukses edhe presim rezultatet mira të cilat unë jam i sigurt që kemi me arrit edhe mi u thonë drejten këtë salë, këtë në këtë seancë, zakonisht shohëm përfaqësues partive politike që e kanë kështu pamjen pak ma bajat e ju po mdo kjo shumë ma simpatik, ma happy, kështu që faleminderit që keni ardhur, më na përmirësu ditën e mja fillu marë. Drejtoresha arsimit Uljeta Vesele Gutaj tha se këtë vit numri i përfituesve të bursave është rritur nga 80 në 150 student, ndërsa shuma e përkrahjes financiare do të jetë 700 euro, 200 më shumë se vitin paraprak. Kjo përkrahje nga komuna, tha ajo, i u dedikohet të rinjve që premtojnë shumë në të ardhmen. Gjetë numrin 80 studenta dhe nga i numër sot kemi arritur në 150 student, dhe kemi gjetë me një vlerë me 500 euro e sot jemi me 700 euro. Kret kjo është falë në mbështetjes së kryetarit të komunës për të mbështet potencialet e juja të rinjve dhe të reja, të cilët ju jeni premtues të së ardhmes që nesër do t'jeni këtu ku jemi ne, do t'jeni në institucionet tona dhe kret e mira e fundit është do t'a ketë Prizreni dhe Kosova. Këtë mbështetje nga ana komunës e vlerësuan 8 motivues në rrugtimin e tyre akademik studentet Arbresha Shala, Nita Berisha dhe Lauresa Eredini. Duke pas parasysh se ne përkushtohemi për një kohë gjatë, sepse 4 vite studime nuk është edhe pak dhe mbrapa këtyre gjatë 4 viteve ne kemi nevojë që edhe të punojmë një punë tjetër ose që të mirëmi edhe me diçka tjetër. Prandaj edhe bursa që ne marrim, mendoj që është ka gjendimis për neve. Pa dyshem që është një motivim shtesë, për kundër faktit që profesorët tanë në mbështesin, gjatë gjithkohës familjarët tanë në mbështesin, mirë po që edhe komuna me në mbështet me një gjatë tjilë, pa dyshem që është një shtysë për neve dhe një motivim shtesë për me vazhdu me studimet më të teshme. Fillimisht falenderojmë kryetaren e komunës e Prizrenit, zonjën drejtoreshën e Ministrisë Arsimit, zonjën Luljeta Vesela Gutaj, dhe gjithashtu falenderojmë për secilin prej jush, secilit na ndihmuan në rrugtimin tonë si student.
Ne sot jemi si përfitues si bursës, por mendoj që gjithmon do të kemi gjithmon hapat të tjera si të sukseshëm dhe gjithmon ofer sukseseve tona më të bëllshme. Është mirë sepse na ndihmon për studenta që me pas pak ma shumë vullnet dhe me ecë për para edhe ndritime tona me pas suksese. Sa ka nevoj për mbështetje tila? Kemi gjithë nevoj se veç të fillu që jemi student, të ardhura tona jonë dështa pak ma të kufizune dhe na nevojit të shumë bursa. Në këtë ceremoni, simbolikisht kryetari Shaqir Totaj ka nënshkruar kontratat me 5 student që janë përfitues të këtyre bursave. E ndërsa si pasojë një aksidenti në afërsi të fshatit Korish, ndërmjet një veture dhe një motociklete, është lënduar vozitësi i kësaj të fundit, ka njoftuar policia. Një motociklist është goditur nga vetura në Korish të Prizrenit, viktima ka pësuar lëndime trupore. Në Korish të Prizrenit, ditën e hetë, rreth orës 16:30 minuta, deri tek aksidenti i trafikut ka ardhur si pasojë mospërshtatjes së kushteve të rrugës dhe shpejtësisë së kufizuar. Me çrast, i dyshuari me veturën e tij ka goditur aksidentalisht motocikletën të cilën ishte duke drejtuar viktima, ku si pasojë aksidentit, lëndime trupore ka pësuar drejtuesi i motocikletës, i cili pas marrjes së ndihmës së parë është liruar në shtëpi. Rasti është nën hetime, thuhet në raportin e policisë. Të tjera informacionet të ditës e sotme, ju ftojmë të ndiqni në blokun e vazhdim. Sot hapim së bashku takimin e parë të grupit koordinues për antarësimin e Republikës së Kosovës në Këshillin e Evropës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti bashkë me zëvendës kryeministren dhe ministren e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvala Shfarc morën sot pjesë në mbledhjen e parë të grupit koordinues për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Në fjalën e tij, kryeministri Kurti tha se antarësimi në Këshillin e Evropës mundson çastjen në Gjykatën Evropiane për të drejtat e njeriut dhe mekanizmat tjerë mbrojtës të Këshillit të Evropës, u shpreh Kurti, derisa theksoi se kjo forcon edhe më shumë mbrojtjen e të drejtave të qytetarëve të Kosovës pa dallim etnie. Sipas tij, Kosova ka plotësuar edhe kërkesat ligjore edhe standardet demokratike për të bërë antare Këshillit të Evropës. Veçin e zëvendës ministrit Ahmeti do të punojë me përkushtim në funksion të mbarvojtjes. Për sensibilizimin shoqëror për sfidat për vështirësitë që po kalon Kosova. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka kërkuar nga partitë opozitare në Kosovë që ta mbështesin mocionin e propozuar nga partia e tij për rrëzimin e kryeministrit Albin Kurti nga pushteti. Ky mocion, sipas Haradinajt, është rruga e vetme për të shkuar në zgjedhje, derisa tha se është e pamundshme që Kurti ta dorëzojë me vullnet mandatin e tij. Pyetja ime është si shkohet në zgjedhje ose si gjendet rruga e tretë për të dalë nga kjo gjendje. Ata presim kryeministrin që ta dorëzojë me vullnet mandatin e tij, gjë e cila duket e pamundshme, apo të presim të ndodhë të një mrekullive të vetiju. Prandaj, partit tjera opozitare, nëse janë të sinqerta në qëndrimin e tyre se kjo qeveri duhet ndalur me çdo kusht, sepse po e shkatron vendin, atëherë duhet ta kuptojnë se mocioni propozuar prej nesh është rruga e vetme rrjedhimisht edhe ta mbështesin, tha ai. I pa presedan një rast, për cilin shprehim mospajtim të rast. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi u shpreh bindur se vendi do të shkojë në zgjedhje të parakoshme parlamentare deri në fund të këtij viti. Shpresa ime është sa më herët, unë besoj si vjet. Këtë vit unë besoj se duhet të shkojmë në zgjedhje të jashtëzakonshme. A është dhjetori, a është tetori, s'është relevante. Sa më herët është më mirë. Unë besoj që s'duhet më u friksu prej zgjedhjeve. Nëse qeveria, nëse kryeministri Kurti beson që ka bërë punë të mirë, beson që ka mbështetje, hajde dalim në zgjedhje dhe shikojmë apo do besojmë njerëzit njëjtë. Nuk janë më rëndësi sondazhet, ato janë irrelevante. Sondazhi i vetëm që vlen sot është kutia e votimit, qytetari i Kosovës, deklaroi kreu i partisë më të madhe opozitare. Vlerësohet nisma e projektit Parat Tona, Ide Tona, Prizreni Ynë. Kryetari Totaj nënshkroi kontrata me 150 student përfitues të bursave nga komuna.
Aksident në Korish lëndohet një motociklist. Ne këtu kemi përfunduar të edicion të lajmeve, unë ju falenderoj që na ndoqët, deri në takimin tonë të radhës, mirëmëngjes.